je duke thënë një dhikr, për shembull, je të thënë la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A mirë hajrë, ajo që po du me thonë, ka njëherë vetja jote, edhe shejtani monohën me të binë që je lodh, edhe do të me lanë mos me thonë ma. Nëse e len këta, mos e le krejto musliman. A di çka ba? Shko të nru prej një dhikri që e ka në ti të e thonë, që tu ka dukt i shtirë, për shkak se edhe je lodh, mos e le të shkrejt, me lëshu televizorin, ose me flajt, se je lodh, po qysh je të thonë këta, mos shko prej këtina në zera, shko prej këtina me një dhikr ma të letë. Provu këta. A i vjen të ti me këta kurtha që je lodh, edhe nefsi ju thot je lodh, e len, s'monesh ata. Je kanë të lexu Kur'an, s'monesh. Ama të është jo, je kanë të lexu Kur'an, atë është i po këshyri pak telefon. Jo, e ke lanë Kur'anin, s'monesh ma me lexu. Atëre, mos e le krejt dhikrin, thuj diçka për dhikrit. Shko të gjithë një ma të letë, për shembull, je kanë të thonë ata, s'monesh ma thuj subhanallah, subhanallah, subhanallah. Edhe kjo lodhesh gjaj tjetër, në rojë tjetër. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Edhe këshilla që po tham për fond, kjo është për meje. Ruje gjithmonë të fundit, la ilaha illallah. Ki me pa, unë për vete. Nuk kom gjithë diçka ma të letë për gjuhën, se sa la ilaha illallah. Kur thësh subhanallah, po folim me thon mirë, jo që mos më di çka të thon. Jo kështu. Nëse thu subhanallah, elhamdulillah, Allahu akbar, astaghfirullah, këto janë thënie që lypin ma shumë energji prej teje se sa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Për që ta ka thonë Muhamedi a.s. ai që fjallën e fundit e ka. Për shkak se fjallë e fundit me përshtatshme për më thanë, në momentet fundit është kjo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nuk ka ma të letë për gjuhën se sa la ilaha illallah. Allahu azza wa jalla alitsof. Besoj që më kuptove. Shko të nru prej njënën, mos ja prano me në shejtanin që erdhe, po të pasaj, shko të ashti, jo. Shko të nruë, të e letësu, ama shko të bo dhikr. Allahu azza wa jalla alitsof.